A nie, zotë një përshqyq, a nje një person me emrin Ramiz Delalic? Po. Atë kujtot se kur e ke njoftuar për herë të parë këtë person? Në 1992, kur ka filluar lufta. Në gjatë kohës kur Muhammed Ali Gashi është shoqëruar me ne, atëherë ka qenë ajo koha kur unë jam takuar me të. Delalic na ka pritur shumë mirë dhe pas kësaj... Mandej Ali Gashi dhe vllau i tij kanë filluar që të flasin fjalë të ndryshme për lidhur me shokët e Ramiz Delalicit. Thashë thëma të flasin. Iskra? No, dhe aty domthonë ka ndodhur ajo shkëndija që thonë është iniciuar e gjithë shkëndija.